Buja e Bukushit, se atëherë ka qenë... Mos t'i përgjigje. Po, me gjithat, është e vërtet që ne, edhe unë e këmë pas më shku, po përshka një rastë që më ka ndonë në familje, në më në unë kam shku me Adem Jashari në Gjermani, jemi taku me njerës të qeveris, bile kemi taku dhe Ibrahim Rugovën, unë e jo po Ademi, dhe kërkesa e... Qërë viti bëhet fjallë? Për 91. Në Zvicër, më falë, në Zvicër e ka taku, po. E ka taku... Jo, nuk është bërë publike, jemi taku të një Imer Berisha, në mund edhe konë intereson... Në dhe kjo Imer Berisha dhe Zimer Berisha jënë dy vlazën, që gjitha ato levizet që ka shku pej Kosovë e Zvicër, pej Zvicër Shqipëri jënë përmes Imer dhe Zimer Berisha. E pëse u taku në dhe mjë shohë Imer Berisha? Realisht, ne këshum, do më në fakt, familja dhe mjë shohëri të ka posë mik Imer Berishën, dhe unë e këmë posë një rast në Skëndaraj, jam gju me policë në vitin 91, dhe unë e isha në rati. Dhe unë e kam shku me Ademin në Zvicër, në ka që Hamza deri në aeroportin në Macedonisë, sepse nuk u desha me hypë në avion këtu në Prishtinë, dhe kemi shku me Ademin unë rastisht, edhe Ademin nuk e kemi ditë që ata presin edhe Ibrahim Rugovën, dhe kërë imi shku në aeroport, dhe unë e kemi taku Imer Berishën, në ka pritë, edhe në qatë kuhor dhe Ibrahim Rugova. Për çka, nëse mundu vishë një këthes, pro, në të njëtë një gjumë e policinë në Skënderaja, po? Për çka? Po, në atër e shumë edhe Gornia, edhe onë, edhe Ademi, edhe Fadilje, edhe gjithë shukë që kemi qenë. Kemi qenë protesta në demonstrata, dhe unë, një më konë ka shkojtë të një shokë i jemi, isha i armatusën, dhe... Së një shokë i qenë, Sami?